go, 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 go. Tick, tick, boom. Andel. Në që është dhe llapush? Hm? Që ndore vëllërit të të që Që? Do pastrojmë dhentë dhe dhitë të gjithë kashtën. Dhia nuk lirohet. Se do t'i jepsh pulave me hangër, edhe shkon i hanë tana pulave, i hanë edhe deleve. Mirëmëngjes shqiptaria, po shkojmë tek Të dhia. kafsheria. Ku janë gocat e vogla në Po të marrë vesh. Gocat e vogla. Ku është kjo vogël, luzi vogël? A më këtë këtë? Kjo është kjo. Ku është kjo zemër? Ku është një zemër e vogël? Edhe bari ai që është. Ku është bari i shtrimit? E di, Big Basta. Ai që është Bari aty. i shtrimit, lutem. Ai ku që është aty, ku e merrni? Kaq. Po duhet kroni atëherë, jo kjo. Ha? Duhet kroni. Se tha vjen era... Po. Po mirë, ti laj me shampo mrapa dhit? Me shampo trupi? Ha? Apo shampo koke? Ha? Qa shampo dunë dhit? Mos harro, mos harro ku të përfundon këto thuj, a do të edhe mja u fshi për mrapa me shampan. Jo, vetëm ajo më plaku, po ne jena të pastru për ditë, valla, ne kemi një javë që jena të punu për një Jo, pra ata ka drejt që do të mu pastu, po pse deri sot nuk i ka ardhë menimi me pastu, po vetëm që se është krye fermer me dalë në kamera, kështu, ne tash me pastru. Mirë atë, më po pse me pastru vetëm unë e rëndë, e kuptohet dhe para punës. Okej. Kjo është punë reparti, Lali. Ha? Kjo është punë reparti. Aq ka në dorë me bo, aq po, lale. E kupton. Unë i jap rol kryesor që të dali mirë, ai më jep me pastru, me kthy mrapsht me ndërtu gjona. Kaq është. Kjo është njeriu që punon gjithë ditën. Me zë pret rast me shfrytzu postin, se vetë kështu. Kes delit ne, si t'ja bëj? Janë dengjet që janë të gomari. Ato janë për të shtruar. Se kështu më thënë. Okej. Kjo bëjmë dele vetë. Iku, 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 iku. Në dhe derë. Ta qojmë të? Po, të lutëm. Pse thu të lutem ti që? Jo, po, qoj po deshe, po. Pse të lutem? Po të lutem, valla, se me edukat. Ku ti lutesh ti? Ha? Dhe kontrollosh i çik delet për gjithë ditë për morra? Për çfarë? Dhit Për se? për morra. Po. Basta. E bë. Kështu do më, ha? Andrea, unë në shu jam duke e bërë, plako. Kupton? Plake. Qa stres? Andrea, hapesh pak aty të lutem se më pengo. Go! Do marrësh pak bar, Andrea, për me ushqy këto? Se duan edhe barin për të ushqyer. Pasi ta hapësh këte, i hedh edhe barin. I hedhun? Po. Se kam pasur me bo ushqimin e plakun, më vjen keq. Të një di qa me pi? Ujë spring. Oke, Andrea? Dy ujë spring. Eagle. Golden Eagle, normal. Normal, normal. Vetë Jo se do i bi gjatë e gjatë. S'na prune i qikë kështu djathë të myk. Të majmë shpirtin gjatë. Në i shishe venë, në i gjo, nuk kishe. Në i kos. Më fal edhe... Golden Eagle. As muni, a? Për qa? Në rregull. Pas po, shefit, shefit. Shefit, pa ti e krye fermerit. Shefi, shefi. A, do me majt mirë me shefit ti. Ka vetëm krye. Ka thjell Golden Eagle, krye fermer. O Ylli, mund ma lesh te dera të lutem? A? Mund ma lesh te dera? Në më se ta sjell unë. Që ta shampo, a kini nevojë edhe diçka me marrë, a jo? Edhe buzëkuq për delet. Okej. Shpirti si janë nana, baba. Tanë mirë, krejt mirë. Bojni të fala nga ne. Thuj do... Do, do rezistojmë. Që aty pa hiri, mra? Do, Ylli, ajde qik këtu, të të mësoj diçka. Që të duhet për eksperiencën në fermë. Çunat, do ta mbarojmë para se të bjeri gongën, e? Po tjetër. Tani, e gjithë gjoja që të morim ne aty, e kupton, unë e udha ane, a udhë që ti ane? Po. Okej. A është për plenin ane? Po. Po pse duhet ta çoj unë nga atje atje? Po e pse pastaj e qitja të gjë? Logjika është Këto me ta respektojmë si njësh. E kupton? Se ai po bo me demek më thot një nga që më këthon ti mentaliteti njëshit. E kupton që njëshi e purdhra. Edhe si duke e respektuar ne si njësh, a gjithë punën dhe ne japin të rondat gjërat. Dhe kur t'jemi atje, e kupton, dhe jemi. Si njësh, ky ka bo diktat vetëm. S'ka bo me tjerë. Këto janë lojnat e të fenjishit. E kupton? Nënë, sa ma shumë. Botë keni vllazë, më s'mundet me thonë, sa ma shumë vënënë. Është është e drejta njeriu, nuk punon edhe edhe në GPS. GPS-i thotë i herë 2 orë që je ul, Na lodh. duhet na losh të pushosh. Fike makinën. Fike makinën, jo mo njeriu. Nëse ne s'kemi dhe orë, kur të kthehesh herës tjetër, përveç lirisë na sill dhe orë. Eren, hajde të ves diçka se ti je ma... Erdha nga puna më shpirt. Po, mirë, po hajde ta bëj një Tu la pyetje. enë të lash, tu la enë gjeta. Po. Çka po jepa Dje ka bo buk Esteri me Big Mamën. Po. Sot mu mi kalon, mi shti buk vet, me bo bukën vet, livingin me fshis me xhoker. Big Mama s'është kërkun. Do thush vetëm si urdhon, më dëgjoj që. Mm. Do thuash vetëm si urdhon. Po. Kur të bëhet, qa të bëhet, le të bëhet. Po, është korrekte? A, o korrekt. Sot krejt vet e dje dy veta veç bukë për bo. Jo, këto nuk thuhen këtu. Po, po. Atit nuk i kthehet fjalë, i thuhet si urdhon. Jo, jo, Na ka si dhonë me ktheva kthy, fjalë. me kthy gjithë atë stallën mrapsh. E kupton, me hek gjithë gjona, qa është, ne, ja, mingjës në ata bie mblap. E kupton? Po. Pra, ne do ta trajtojmë atë si njësh. Pastaj është njësh i mirë, i keq. E ka marrë atje Nuk e Esteri. pse Zojone, sa ta krynë këtë jo. Drash. Mos më mërzit, please. Opa, garongu. Këtu jeni të në dika. Nga zemra ime. O zemër. Ha, shpirto. Lëre se Erandi po puq. Po, normal, po qa, Do një mokador të bukur. po, qa flet. Good morning. Morning. Amor, amor de mi vida. Porque no sorride. Nga ne të tre. Më të bukurit, më të mirët e fermës. Amor. Edhe nga profesori. Amor mio, por favor, non te ne vas. Edhe nga profesori. Amor de mi vida. Fermer, një nga sfidat që Agai ju jep sot është shtypja e ullinjve me anë të presave të drurit dhe më pas heqja e bërthamave me duar. Kush fiton më para, Lena Apolinara? E fort ishte. Dy shtypin, dy bërthamat. Federik, hajde këtu. Hidhini aty brenda, bravo, hec. Futi shumë fort. O jo, çaj tu bo? Ja maj. Fermer, ulur, ulur, ulur. Elinara, ulur. Me atë gojë. Bërthama rri në Punoj kokë. nena. Bërthama rri në kokë. Duhet të heqni bërthamën. Elinara, e ke heq bërthamën? Hajde, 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 më së Okej, po nuk duhet Hajde, Big Mama, se i marova. Hiqe bërthamën aty ose. Bravo, Nena. Eram, fillon mirë tha. Po po i marrë valla. Hare pas, hare se marum. Marum, marum. La, la, la. Aman se. Marum, Fredrik! Hire, hire atje. Kova parë po maron, kova parë me sukses. Po kjo është tasi, Riku, nuk është pjatë. Të lutem shumë. Mos përdor shprehje që të ngatërrosh eh, takun tënd. E kur të vazhdojmë duhet të rrini ulur. Po Qeroni më flini më. Po më po. Katër fjalë, një bërthamë është. Me përveç Katër, më thonë 12 fjalë, tre bërthamë rrin pa i E tha, e tha për bërthamën e Plevica, ha? Po se pyetjet s'kan fund. Po pas kam fund, da. Po normale. Musheni të gjithë i kovë dhe futi anduel. Musheni të gjithë. Për Se fakers. ti s'ke qa bon, nuk 26, fjalët e mia. 27, Shife bon ai punë aty a burr. 29, Bon ai punë aty të lutem shumë. 30. Lutem shumë. Çdo katër fjalë një bërthamë. Të lutem shumë. Ne të dy këtu varemi nga ju. Ata janë gjenial që flasin, punojnë, këndojnë, bëjnë muhabet, kthejnë dhe kusur. Ai një gati kon. Të tjera. O, veç la një fjalë, se me fjalë nuk mrina kërkun. Bravo. Dhe i në Prishtinë, jemi për rrugë. Hec se pa hej, e sa të buzja aty. Po po pret atë buzja. Ore, jemi për rrugë tash. Pastroni qëtu, yll. Mburi nga stani kur Ku ke burdi mi ma shtruse? Kur më vjen. Tash filloi sfida. A filloi dio? Superstar. Ata, nga frikoferi. E peti qatë shtyp me i kam bo mjeli, që Hec thua. moj. Hec dreqi të marr, dreq. Prit! Prit, prit, Prit. prit. Këshoni tuk, këshoni tuk. Ska! Ska, nise, nise! Nise! Marum! Marum! Ulu! Ulu! Janë durt e fitores! Me vaj! Hajde, hajde, pueni, pueni, hajde, Marum, marum, marum! hajde, Ando! Hajde, Ando! Duel, a shef që e kisha bo. Ai, Anduel! Ai! Marum, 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 marum. Hajde, hajde, Andu, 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 Andu! Nise! Me tri thamë ju kumyt, ej, me tri thamë. Po pun femna që është kjo? Po, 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 dje, dje, dje. Ja jeni 5, katër femna jeni. Bravo. Hajde, hajde, hajde. Silli këtu. Këtu, këtu, una, pa... Na, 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 Hajde vazhdo për të ri. na. Ja, edhe pse ulët aty një... A guxoj me marrë çto që më pas harap këtu një tull? A marum! I mbaruam. Aga i mbaruam. Kry gjithçka! Zemra, e pesja boja kësaj. Tau, tau, tau. Pema. Ajde gëzuar me Pema. Hajde, Pema! Kokrat e randit janë ato. Janë të randit. Kush të? Agari ne mbaruam. Prit, prit! Bravo! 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 Mirë! Po, jam dy damigjano, e! Nuk është vetëm një. Ku i ke dy? Është bosh. Po! Okej. Okej, nuk ja u them ku e ke. Bravo, lider. Andrej! Andrej! Burra ke ullit, do pun grash. E pra, a deshte a Lenora, burra. Pa, Hajde, pa, ja, ja, kupton teorina. Grupi kupton teoria. teorina ti, Teoria, grupi teoria. po, grupi teoria, pse teoria, që të boshi më shumë? Që të boshi më shumë? Madhe fort. Me bo, 100 olli më mbrapa ishte. Po ne ishim shumë më përpara, më. 100 olli më mbrapa. Janë gru, duar. Ne ishim shumë më përpara. Ne kishim një kuzhiniere, ata ishin Marrë venit e tavolina këta. Ne ishim përpara. Mi vënë më jo, më Ne kur marum kovën, Grupi teoria më thënë. Edhe më harraj deri në fund këtij vendi, teoria, çfarë teorie? deri në fund të sezonit. Po, çfarë është mu? Kam- Grupi teoria. Kush Do tha mos ju kështu? dyve. Çifti Kush ju dy? Ti je teoria. Një gjoni mu, do ta bëni kështu, se bëhet vetëm kështu. S'ka kështu. Pa një gjoni mu. Unë neve, folët ju të dy. E rand. Unë fola, unë bësha, unë fliqa me gojë, kështu. Ta, Po, pra, ta, po, ta. një fjalë- A ti si punojnë shumë? Dakor. A ti si Një pe si fjalë punojnë është shumë? një fjalë është një përtham. Tër tër fjalë një përtham. Po atë, ti është 300 teoria, fjalë, ti je grupi 300 teoria. fjalë, 300 fjalë, 100 Ti je përtham. grupi teoria, që thu një fjalë, një bërtham. Unë Yes. shtyp, knoj, Sepse ti bëj. ti nuk mund t'i bësh të dy për herë. Si si moj, pse qa? Nga Aty e dalëson mo shpejtësinë, ma, nga dalësohet shpejtësia. Po jo, pra s'ka Tash s'ke shpejtësi, po do shkojnë edhe të Po familjes. ne, ore, unë bëjsha nga Atë dy. se dim se qa vendosë Aina. Unë bëjsha nga dy, mëri. Unë e madhe fort. Po është Po që nuk ndaloj proces ajo, Jo, Elinara. vetëm mos flisni. Kaq. Nuk Po ndaloj ti mos asnjë flisni dhe proces. gacmoje kastile, i bie, se kështu i bie. Mos i jepje ti mua vetë, më që të Po vazhdo rrije. të me folje. Po jo, duhet fliste ky i fundit. Unë mos flisni thoshe, unë se vazhdoni punën. Po kush po fliste nga ne? Ne po qëronim, po E, bënim, vetëm s'kishim ju kohë dy, me fol. Vetëm ju dy. As Po basa për qa po flisni, më pse ja fut kokë më Frederik? Qa po thonim neve? Thash në një gjë Me për ty, tyra? me ty, me ty. Po të Atë si ja puna? ngacmon, nuk Ti e të- kupton. të- O, Frederik, Nuk e Videon kupton. përpara. Më fal, Po të ishin po, të ti këta fol, dy më thonë, të po, tjerët dëshmitar, fola Nuk në e një kupton gjë që po të Ke knu, ke ngacmon. fol. Unë kam qenë të shumë për Po pse s'të pranon për tetën? Fola diçka Po ngatrova me në një. Fole, knove, nuk është ka Pa me lidhje. a a Këndova u beloj. 3 minuta Dakor. bashkë e kënduam A, gjithë po, pra, këngën. Ja, çfarë mendon ti? Ata kishin më Qa tepër. është ajo? Elinara, ishte Dakor, jeni- dakor. Unë edhe Kundërshtova humbe, në njërin. Okej. Shava dika. Tash O çfarë po bën? Elinara, Çfarë po bën tash? Po flet. humbe. Po tani Po, do humba. flasim Po se- të Ju- ju- ngacmon. ju loja. O Ju loser. Elinara, po të ngacmon. Jo loser, jo Dëgjo. se të mu, jo. Ju loser, atë pse alla ata s'fol fare, fare, fare. fare. Po mirë pra, ti pse flisë Si atëherë rezultat? me që ishe në grup Kastile? Që po i thoje, E mos bëre. flisni. Si. Edhe Veç fliqe mos më flisni, shumë se alla. ne. Edhe fliqe më Ti shumë. flisje më shumë nga gjithë më Frederik. Ti ishe provokatori në këtë rast. Po, ku, a, do të thonë ty të provokon dikush kur të thotë mos fol? Po tjetër, Po pse duhet mos Se thush ti mos unë fol? kam punën Duhet time, flas. unë s'po flisja me ty. Atë pse po je Dua të flas. Si, Pse pse, ka apo ku gjë? është problemi? Ku- Po sepse kur tha mos fol. Flet një fjalë Po të jo, pa si qenë. ku është ajo do- lideri Pa e grupit, jo ti. qenë. Unë isha lider, ti flisje një fjalë pa qenë. Ti duhet Ti të more zbatoje urdhrin liderin tim. pa qenë. Po mirë. Jo të bëje ti lider Atë në këtë duhet ta rast. caktonte ajo kush do rrinte aty. Ti duhet e të more pushoje, të vetë thash, o dorë. Frederik, pusho, thash. Me qenë se ishe lidera në këtë Okej. lojë. Nuk jam Pse nuk lidera në foli- jetën tënde, pse po në nuk këtë foli lojë. ky- e pse nuk Më foli ky? dëgjove gjë, jo. Okej, pse nuk folën të dy? Po Si s'fol? çfarë flasin? Se Pasioni. po s'kan. Asnjëri s'po më s'foli, as unë s'fola për punën po Nuk kanë çfarë më thonë ta? Të thash në një gjë ty Ja, personalisht. ja, unë. nuk kanë çfarë më Të thash, thonë. o Rigu, Frederik, si ishte lare, rregulli? A ishte ajo lider, duhet ta caktonte ajo kush do Unë rrinte të thash, aty. Jo ti. pusho. Ti s'më dëgjove. Kaq. Ai- ai- Ti su ai- po- binde po- urdhrave. Dakor, dakor. Kaq. Po ti ishe dakord, e, s'du me kanë Rigu? Po t- duhet thoshte ajo ty pusho, jo ti asaj. Pse nuk e zure ti Beni? Është ajo edhe e, gjithmonë dhe unë e them pavarësisht që kemi kë kemi natë lojë, po kur bën llafë Unë e zvi, kur shkove ti aty, thash ke me hup. Ke me hup, kur shkove ti Ti te je plako, ke një gjë shumë të Ha. keqe. Të pash dhe që para. Shumë pesimiste. Pesimist. Qysh? Unë kur e kum po. Do me thënë, Rrike qështu, pasha një zot qështu i shnalë të i këshyr ata, e harroj qa do të... Po, unë kur e mendoj humin i jepi ma shpejt. Jo, që se shprehe. E ko pa tjetër plas Qysh e shprehe? A? Shprehe. Qysh e shprehe? Syt, unë as kryt nuk, nuk, dy herë në ashta krejt me këshyr sa i ka mush, apo Edhe den. Kejsi e kishe këtë gjë. O, Andrea, ja, pa, po pse mos shiko? Se po të shikosh, E, disa hup, influencohesh. hup ko, hup ko. Kolla. Ata, po, ai thot jo. Ore unë jam jam njëri që ka punuar në domate. Ajo që kasite që bën ti. Bravo, duel! Po fole, bën gabim, thyren dhe vonohesh. E njëjta gjë ata duke folur e duke habitesh. Po e di që na humbë. Sa, sa i të zgjodhje, marrë punë. Burrat me qiru ullinj. Fermer, për herë të parë në historinë e Ferma VIP do të kemi 5 fakir. Elinara, Eran, Big Basta, Anduel dhe Frederik. Si humbës të kësaj sfide do të akomodoheni në shtëpinë e fakirit. Sapo, sapo agaj, t'ju jap urdhër. Fakir, sot është dita ndërkombëtare e çajit, ndaj të gjithë të mbledhur së bashku, këtu jashtë, në stola, do të tregoni historinë më të frikshme që u ka ndodhur në jetë. Marrë të fshatit në Kryzi, jam në makinë në një kodër atje. Edhe po e çaj dita, aty po një javë, dhe të një javë po kishte vdek gjyshen i shokët vet. Po të shkoj te te lopa, po gjithmonë kjo plaka ka pa e ka pa mirë lopën aty. Mhm. Edhe për një moment dëgjon Të ba, qumështi vetëm, dikush po mjel. Me nahë. Po hap hap derën e stallës. Asgjë. Ose mund dali e gjatë, pra del, del e gjitha, pusho, ose qetësi, ka rastis, për shumë kur e kemi bërë me shoqe, tani ka dalë shh, po të shikoni. Dhe me këshoni, ne? Je. Thjesht rrini shumë, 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 shumë qetësi, rrini si të doni, vetëm mbani qetësi. A me majtë si më shel? Po, mund të mbash mshel. Andrea! Më falë dhe njërë. Ma qesh Andrea. Duam që... Qysh ka dhe njërë? Duam që... Jo, na trego që je këtu. Hajde, një, na trego që je këtu. Një, prit, dy, tre. Na trego që je këtu. U fik qiri, o ti. Ti e fike. Fike ti. Unë se fika. Beto. Beto. Valla billa se fika. Bombenza. Valla billa. Look, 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 look. Po kësi kena plot ne këtu. Miza më. Hajde ti thirrëm edhe një herë, se s'jam të marrë seriozisht për Po shtatë. rrini qetësi, se something diçka ndodh, nuk është se do vi një gjë këtu të na hedhi gota, ta kuptoj. Dhe dhe jarë. Kam pas provimin në mjeshtri aktori. Na vdiqet sot, as në. Atje së shkojmë. Apo s'kemi ngrënë dhe ato. Kur të pash atë bravo. Na tregosh Këtu. Shif, shif, shif. Shik, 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 ja faqe. Çfarë jam bë? Shif, shif, po. Shif, shif, shif. Me qa u bë? Nuk e di. Kush e kam? Me la. Edhe një herë, edhe një herë. Pasha zote po se. Zi, po shko shifu basyre. Nuk e pat, a ja bë me ty a? Jo, Ku ja bona be Pasha unë? zote, pasha zote një. Tash Hajde, po, ste. hajde. Ku e kishe lapsin? A kush ta bëni këtë vijen këtu? E ne tallen ama për një men këto gjana. Po, dhe ti bili po tallash më shumë ti. Unë po Tash po tallem, muat na x në ballë. Ja, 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 mund seriozisht tash me Bigu, këna. Po, po, Pasha tash e mora. zote lapsin, Pare se për muni fiki e pa, Andrea zot ama po bëj e, bëj. qirin qet, kallzoj drejt. Ama që këtë vijen mu më shtini, Po unë s'kam më zjarr. Na ja pse s'po më bën. po pse këtë e bënë? Ma shumë fshirë. Është fshirë. Mos ku e lapsin. Unë se kom lapsin. Kush e mori lapsin të? Për zotin se kom, për zotin se kom. Ti more, ku unë e pi, a livrita unë pi veni? Po e ki lapsin qik. Që lapsin nuk është, e ka marrë lapsin. Ka pa. I bërë për të yshtë. Po s'e kemi ne këtu. Do e kishim vonë për gjithë. E bajtë edhe të Po mrapa e ke, ma mastro. Mrapa më vlla e ke aty, në- o vlla, rrin aty, o vlla. Nuk kanë bërë dhe në tjera. Ajo e fillimit, i- jo më lake, e fillimit ishte sërkadhe. Tani, Shaka, a ka në gja? Valla, të lumim. Të, të ura. Që? A e sheh? Unë e nita. A nita? Që? O ylla i re ti, o idiot. Ikë e sku, ikë më. Po, A ti po, e të mama, gjua, Allah me mama, ditë që i të gju pa orë me ta mama thonë me çka nuk sin mu funksionon. ke, mama gjujta. Ku e mrite e piktu ane, ajo pia nerë. Unë se niva la, u largova, i gari një ka bën një. Ua, Rujo, Ah, boni ai gare, boni. Rujo. Idhu me kokë. Ah, bravo. Që qa. Ku do fleu? Ku do? S'ka, s'ka, as... Që do? Ku do biesh? Ja tu! Po, shtyu, po, priti afroj. Daj, daj, çam ja po. Ku i ku është? Gogi është. Ky është jastiko jote. Ky është jastiko. Jo, Dëgjo, Elinora. Prit. Lejte çam ja po. Afroje atë, për qove rënd, qove që ta afroni këtë. Kam afroj çik kështu, pra të gjithë çik, se ka pas gjithë ose gjithë Lëvizja, e duhet. Ah, është fiks. Si të me la lëviz shpina. Ngela unë këtu tash. Me më qik dorën. Mirë, mo nuk hapet ky gjatë natës edhe po. Dëgjo, Elinora. Jo. Na zhëti e kënaqë aty hajde këtej. Po pse mi goxha kompozitor është. Çdo goxha kompozitor Ja, ja. është, ç'a do? Ja, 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 tre. Ja thot. Është dhe aktor. Konflikt se tregon ti. Ai soi të ka këtë si këto. Ç'a thua? Elinora, se nuk e kena orën të rrugë. Tregon. Ka një gjuhë. Ata vaj, jo. Kamin këtë mua do të vet. Ja ti majmë dhe këto mikrofonat kështu që ti Leni, leni, leni mikrofonat on. Anin, leni mikrofonat on. Po, më dhe, Shiko kush mund të përdori si asik, kështu si flet basta. Po më dhunon. Basta flet kështu. Ja, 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 ashtu fillon ai, mandej, shife ti kur Shife kur i kalon gjithë mas ne, rrotullohet. kujtohet ruli. U trema. Shoku. Natën e mirë. Natën. Po na dhunon. Natën e mirë e bëfshim. Natën e mirë, faleminderit për trëmbjen. Qa kafshë bën ky? Po ke gjatë. Po, është i Pierre Frederiku. O e rand! Elinara! O Eli! Eli! Elinara! Ti për sa dëshe të më nxjerrish për jashtë? Qa pa? Qa? Qa ishte mi? Heli. Po t'ja piskon. Hajde, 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 hajde. Heli. Hajde, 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 se ka kry po. Ju vjen zor, rrugaçër, maskarej, qelbësira. Si ju vjen... It's go, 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 go. Tick, tick.